Këshilli I ministrave të jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian ka prezantuar edhe arsyet e shtyrjes së dhënies së statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Përmes një dokumenti zyrtar, deklarohet se do të ekzaminohen sërish në bazë të një raporti të prezantuar nga Komisioni Evropian, zbatimi I reformave në drejtim të luftës kundër korrupsionit, sidomos në sistemin e drejtësisë, si dhe në luftën kundër krimit të organizuar. Gjyqësori I korruptuar, zvarritja në vite e zgjedhjes së çështjes së pronave mbështetur në këtë dokument, duket se ka qenë faktori kryesor që ka penalizuar Shqipërinë. Në bazë të këtij raporti, mbështetur edhe në arritjet e realizuara deri më sot, Shqipëria do duhet të vazhdojë në progresin e saj të arritur dhe më pas, Këshilli do të vendosë për t'i dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat në qershor 2014. Sipas dokumentit zyrtar të bërë tashmë publik, kërkohet edhe një herë nga Shqipëria që të plotësojë prioritetet thelbësore për hapjen e bisedimeve të mëtejshme për anëtarësim. Këshilli nënvizon në veçantë nevojën për forcimin e mbizotrimit të ligjit, veçanërisht në fushën e drejtësisë, luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe politikave antidiskriminuese, përfshirë këtu edhe pjesën e minoriteteve, trajtimin e tyre të barabartë dhe zbatimin e të drejtës së pronësisë. Gjithashtu, është kërkuar edhe një vazhdimësi e mëtejshme e reformave. Këshilli mirëpret edhe dialogu në një nivel të lartë për prioritetet kyçe. Këshilli nga ana e tij ka nënvizuar edhe vazhdimin e dialogut mes qeverisë dhe opozitës për reformat e kërkuara nga Bashkimi Evropian, të cilat pritet të jenë jetësore për të ardhmen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.